Para nista pas viteve isha një vajzë brisht, gjysë me gjallë, me zemër të thyër, se nuk isha pjesën më të madhe të familjes. Por sot, sot para jush, dhe bashkë me ju, ndihemi privilegjuar e shumë krenare që mund të i shërbej popullit edhe vendit tonë. Faleminderit, i nderuar kryetar, i nderuar president Begaj, i nderuar Paca Rifat, i nderuar zotri Robertson, i nderuar ish president Mesic, i nderuar ambasador Walker, e nderuar kryetare Nikola, e nderuar ish presidente e Federatës Zyrtare Zonja Kalmirej, e nderuar zotri Granic, të nderuar dhe të dashëm qytetar, familjar të dëshmorve, veteran të ushtrisë qelimtare të Kosovës, diplomat, ambasador që e kemi të pranishëm sot këtu në Kosovë. Është ditë kogja emocionuse për mu. Sot para 25 viteve isha e shtrirë në Spitalin e Prishtinës. Aty isha së bashku me fëmijët e Agjës, Gencin, Fatosin, Jehonën, Lirin, e cila ishte dërguar në atë kohë në Beograd, që të gjithë të plagosur rëndë. Ditë më parë, të më thonë, para 12 qershorit të 1999, u patë zbrazë nga shumica e mjekve dhe motrave medicionalit spitali. Patë mbet vetëm një pjesë e vogël që qëndruan, dhe në ato momente morëm lajmen që kanë hyrë forcat e NATO-s. E kam kujtesën shumë të frest nga jo kohë, dhe më kujtohet që një natë më parë ishte një ersir, unë dëgjëshin të shtëna, por e ndjeva një qetësi shpirtnore. Dhe në atë kohë mendoja që edhe nëse ndodhë diçka e keqe, unë nuk do të trembja. Në po atë ditë, në atë kohë, i patë ambush 14 vjetë, vajza Agjës Jehona 19 vjetë, Liria 9 vjetë, që të trija ndojmë ditë lindjen e njëjtë. Dhe sot është një ndjenë krenarie, që gjdo ditë lindje kur feston me popullin tëndë, me qytetarët e vendit tëndë, në këtë ditë të madhe të qlirimit. Ne paguajmë shumë shtrejt lirin tonë, jo vetëm në luftën e fundit, por me dekada e me gjenerata. Këto pasoja e kujtime të hidhura të kësaj mizorie, të këti gjenocidi, i shojmë e përjetojmë edhe sot. Fatkecisht, ende sot Serbia, që nuk ndjen ashtë një keqardje për krime që i ka ba, na krijon pengesa e beteja të vazhdushme, duke mos na lënë që të i shërojmë plagët. Por ne sot dhe përgjithmonë, do të mbajmë mend se këtë ditë, me gjithë kujtimet, për herë do të festojmë. Të gjithë së bashku, me meqë tonë që na dolën në krah, dhe në mbështetën luftën tonë qlirimtare, të popullit tonë, të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Për ta qliruar këtë vend të dashun, të vogël, por me zemër shumë të madhe. Sot e përherë përkullemi para dëshmoreve e dëshmorve të adheu tonë që rëmë për lirin tonë. U jemi përjetë minjos popujve miqë e qeverive të tyre që në mbështetën nga herë e jo vetëm për këtë ditë. Para 25 viteve isha një vajzë brisht, gjysë me gjallë, me zemër të thyër, se nuk isha pjesën më të madhe të familjes. Por sot, sot para jush,
dhe bashkë me ju, ndihem e privilegjuar e shumë krenare që mund të i shërbej popullit edhe vendit tonë. Çdo 12 qershor e shënoj bashkë me ju fitoren e humanitetit përballë mizorisë. Fitoren e të drejtës përballë padrejtësisë së gjatë. Fitoren e njerëzve të mirë të guximshëm të Kosovës përballë aparatit gjenocidial. Dhe fitoren e popujve të juj që ishit pranë neve për të na çliruar, për të na ndihmuar në këtë ditë. Sot, në këtë fjallë në emër të grupit tonë të televizis, vendosa të ndaj pak histori personale. Besoj se kjo histori edhe këto kujtime i ndajmë të gjithë se cili në këtë ditë. Lavdi dëshmorve të Adheut, mirënjohje përhershme për natën, mirënjohje e përjetshme popujve dhe miqve të Kosovës. Faleminderit, ju kërkoj ndjesë për emocionin, por ishte faleminderit. Tash Partia Demokratike.